لبيك لا شريك لك لبيك. Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdat e bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e drejtë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Sot kam nderin dhe kënaqësinë që t'i drejtohem musafirëve të Allahut të mënduar. T'i drejtohem atyre që marrin rrugë për ta vizituar shtëpinë e shenjtë, për ta kryer një obligim madhor, një nga shtyllat e Islamit, ata që marrin rrugën e haxhit. Dëshiroj t'ju uroj udhëtim të këndshëm, të i përcjell në vazhdimsi mëshira e Zotit, mbrojtja e Tij, të kenë shëndet e rahati e paqe në udhëtimin e tyre, dhe të kthehen shëndosh e mirë në vendin e tyre. Në kuadër të këtij urimi të nderuar haxhiler, vëllezër dhe motra, dëshiroj që t'ju drejtohem edhe me disa këshilla që shpresoj do t'i pasurojnë në masë të madhe të gjitha ato ndjenjat e juaja, përkushtimet e juaja, do ta bëjnë haxhin më të pasur, më të begat, madje më të pranuar tek Allahu xhallahu ala dhe më të shpërblyer. Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë: "El hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna." Haxhi i pranuar nuk ka shpagim për të, nuk ka pagesë tjetër përveç se xhenetit. Andaj ky është një udhim i veçantë, specifik. Dhe pse të ndëruar njerëz në këtë dunja udhtojnë për arsye të shumta, të ndryshme. Mirë, po ky është udhim i veçantë, nuk i ngjan asnjë udhim tjetër. Ky udhim te kalon dimensionet e kësaj dunjaje, te kalon aspektin material. Është një udhim i cili me këmbët e tua shkel këtë dunja, por me shpirtin tënd, me zemrën tënde, me mendjen tënde, je jashtë kësaj dunjaje. Jashtë je komplet i orientuar ka ahireti. Është udhim plotësisht shpirtënor. Është një udhim i cili të afron tek Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj për të arritur kjo kërkohet që ti kemi të qarta disa kuptime. Ti kemi parasysh disa çështje të rëndësishme që dietar kanë folur për to. Të nderuar haxhiler. Para se më nis për haxh, duhet një ndalje sinqert me veten tonë. Pse po shkojmë në haxh? Arsyeja e shkuarës në haxh. E di që përgjigjja është po është obligim, po shkojmë çapën me vizu, këtë në rregull kjo. Dhe padyshim ky është njëti kryesor. Po shkojmë me kry një obligim për hatër Zotit të mënduar. Mirë, po përtej kësaj, do të kuptuar se haxhi është një udhim i pastrimit, është një udhim i afrimit tek Allahu te barekuhu teala. Andaj para nisjes pendohu tek Allahu i mënduar. Nisu i penduar, nisu i përgatitur që çdo gjë që vije pas këtij pendimi të jetë në shërbim të afrimit me Allahun te barekuhu teala. Nisu e llogarit e tua të pastërta me njerëzit. Kërko halal njerëzve. Kthej borxhet që i ke, ato që janë të afatizuara dhe ka afati mi kthy ato borxhe. Kërko falje nga familjarët. Leja të rahat e mirë. Nisu me shpirt të qetë, nisu me ndërgjegje të pastër, nisu me mendje të shkarkuar, që komplet fokusi yt dhe komplet orientimi yt të jetë ka ahireti, ka kënaqësia Allahut të mënduar. Gjatë udhimit nuk je i vetëm, nuk je e vetme. Jeni të shoqëruar edhe me të tjerë. Prandaj kërkohet që të jemi të pajisur me sabër, me durim, me sjellje të mirë, me përkushtim dhe me sinqeritet. Duhet që të sillemi mirë. Duhet që në udhtimin ton me të vërtetë të shpërfaqet edukata jon, të shpërfaqet formimi jon, të shpërfaqet sjellja jon e ndërtuar mbi bazën e besimit, të flasim mirë, të sillemi mirë, të jemi bujar në këtë udhim, të jemi dorëdhënës, të jemi të mirë në çdo aspekt. Udhimi ka problemet e veta, të nderuar haxhiler. Udhimi ka ngarkesë të veta. Mirë po, duhet gjitha këto me të kalu me moral të mirë, me sjellje të mirë, me edukat. Dëgjoni dhe respektoni udhëheqësit e juaj. Pyetni ata për çka do të keni nevojë. Mos bëni asgjë nga vetja e juaj. Nga se është udhim që për çdo lëvizje ka rregulla, për çdo lëvizje ka shpjegime dhe ka udhëzime të duhura. Andaj shërbeuni me udhëheqësit e juaj që janë të vendosur për t'ju shërbyer juve. Pyetni ata, japin përgjigjet e duhura. Mos debatoni, mos diskutoni, mos u futni në polemika që nuk kanë të bëjnë me haxhin. Është më të vërtetë për keqardhje që njerëzit shkojnë në haxh e vazhdojnë polemikat e tyre me karakter politik apo çfarëdo qoftë tjetër. Lënë politikën,
leni problemet e dunjas, leni gjitha ato që ju pengojnë në ngritin e cilësisë së haxhit të juaj. Merruni me veten e juaj. Ku shkoni në Mekë, të nderuar haxhiler, e para që do të jeni në kontakt me të është ihrami dhe niyeti që e bëni për me hyrë në adhurim. Pra aty fillon tash një ndjenjë e posaçme. Hyni në një botë tjetër të veçantë, nuk është më ajo bota që keni qenë më herët në të. Po është e vërtetë se ajo që sherrët vetes është dunjaja, është aspekti material, këmbë shkelin në tokë, nga se jemi ende në këtë botë. Mirë po sikur që përmenda, gjithçka jashtë kësaj duhet të jetë në një ngritje me të vërtetë të lartë shpirtënore. Ka shumë shpjegime që dietarët i kanë përmendur që e pasurojnë haxhin ton, që japin kuptim, por më lejoni që shkurtimisht i përmbledh disa prej tyre. Ihramin kur e vesh, e tesh pet në dunjas, e kupton se sa vlen dunjaja. Do të vijë një kohë që kanë me desh nga teshet e tua, dhe kanë me të vesh me petkun e bartë të qefinit. Çfarë kemë marrë me vete? Çfarë është ajo që të shoqëron? Cila është pasuria jote reale? Në hjekjen e teshave dhe në veshjen e ihramit për burrat me qanti. Nëse gratë i kanë teshet e tyre, po ato i kanë kuptimet që padyshim i orientojnë ka ahireti. E kupton se pasuria kryesore është pasuria e zemrës, pasuria e shpirtit, pasuria e vlerave, pasuria e bamirësisë, pasuria e adhurimit. Kjo është pasuria reale. Andaj ta kthem vëmendjen te ku duhet. E ul tensionin e shkaktuar nga bota materiale dhe e ngrit përpjekjen që të angazhohemi në vazhdimsi për të pasuruar nesër kur dalim tek Allahu i mënduar. Duke shkuar dhe Ka'bës të nderuar, vëllezër dhe motra, parmendoni shkuarjen pas ringjalljes tek Allahu i mënduar për të llogari. Një shkuarje kokulur, një shkuarje e përulur, një shkuarje me breng se a thua vallë, çfarë do ndodh me mua kur dal për Allahut të mënduar. Prandaj është një breng pozitive, është një breg që ngjall në veten tonë një ndërgjegje e cila realisht na shtyn, na motivon drejt shtimit të adhurimit, pendimit dhe përmirësimit të gjendjes tonë. Ka'bën kur është, çfarë them për Ka'bën? Këtë shtëpi të lashtë, këtë shtëpi të Zotit, këtë ndërtesë që fillimisht dunjaja me të filloi, ndërtesa e parë që u ndërtua mbi fytyrën e tokës. Pastaj e ngriti Ibrahim alayhis salam dhe e bëri vendkthim të besimtarëve për adhurimin e tyre, për namazin e tyre. Një Ka'bë ku i dërguari sallallahu alaihi wasallam adhuronte Allahun e mënduar. Andaj është Ka'bën dhe të kujtohet madhërimi që duhet bërë asaj që Allah xhallahu ala ka mënduar. Është një simbol në tokë që duhet vlerësuar, e duhet mënduar. Por mbi gjitha, Ka'bja sado që të jetë e mënduar, sado që të shajt, ti si besimtar, ti si besimtare tek Allahu jeni më të shenjtë, jeni më të çmuar dhe më të vlerësuar. Andaj këtu besimtari me një aspekt e ndin një lloj përulje, modestie, karshim madhërisë së Ka'bës. Por nga ana tjetër e ndin një kënaqëri për privilegjin, për nderin që Allah i dha në emër të besimit dhe në emër të adhurimit. Duke u sill në tawaf është lloj namazi, përse në tawaf lejohet me fol. Po nuk fol, nuk bën muhabete të kota. I kthyer ka Allah me zemrën e tij në namaz të quajtur tawaf, duke u sill rreth tawafit, i kujtohen gjenerata që këtu janë sill. Këmbët e Ibrahimit asë më aty kanë prek, këmbët e Muhamedit asë më aty kanë prek, e të shumë pejgamberëve, e të shumë dashamirëve të Allahu xhallahu ala aty kanë prek. Andaj të kujtohet ky karavan i gjatë i të devotshmëve. Dhe pyetesh, a thua vallë, a jam i denj, a jam e denj që të jem në këtë karavan? A thua vallë, çfarë kam bërë që Allah më ka nderuar e të jem në këtë karavan? Çfarë duhet bërë që ta ruaj përkatësinë time në raport me këtë karavan? Kjo është ajo që të përcjell kjo ndjenjë. Duke u sillur Ka'bës, paramenon gjitha ato kujtime të këndshme, historike, nga fillimi i njerëzimit e deri në fund, që lidhen me Ka'bën, që lidhen me sjelljen rreth një objekti që realisht ne Allahun e adhurojmë e jo Ka'bën. Te guri i zi të ndëruar vëllezër dhe motra, dietar kanë përmendur se ngritja e dorës për të filluar një xhiro të re është një lloj konfirmimi i besatimit në raport me Allahun te bareku teala. Sikurse në këtë botë dikujt i jap dorën, ta do besën se nuk e thej fjalën më, ta do besën se nuk të bëj keq më. Po thuaj se ne me këtë ngritje dorës japim besën Allah xhallahu ala se po e bën një marrëveshje të re o Zoti i Madh. Që kësaj radhe me këtë xhiro të ri fillon edhe një xhiro e re e jetës time. Fillon një faqe e re e jetës time, diçka më specifike, më e veçantë
besën po ta dho me këtë dorë të ngritur dhe të gurit të zi që e ke zbrit nga xheneti. Po ta dho besën o Zoti i mënduar se tashmë orientimi më do të jetë pikërisht për nga erdh ky guri nga xheneti yt edhe tek kënaqësia jote. Pastaj udhimet shumë të ndëruar vëllezër dhe motra, kanë tek Safa dhe Merva, atje ku vrapoi Haxheria për të kërkuar ujë për djalin e saj. E aty ka shumë kuptime. Disa nga dietarët e kanë përmendur se dy anët e Safës edhe Mervës i gjasojnë dy anëve të peshorës, ku do të vendosin veprat tona. Të kujtohet peshorja ditën e gjykimit, një peshore e madhe, ku do të peshohen veprat e njerëzve. A thua vallë, çfarë do rëndon peshoren time? A do rëndojmë punët e mira? A do rëndon peshoren time adhurimin? A do të jem mjaftueshëm i pasur që kur të vendosi pasurinë time në peshoren e ditës së gjykimit ta rëndon fuqishëm e kështu të marr verdiktin e shpëtimit dhe lejes për të futur në xhenet? Cili është epilogu përfundimtar? Apo do të vije peshore e lehtë për shkak se nuk ka pesh vepra jonë që e rëndon? Allahu na ruaj. Prandaj jem pritime që të lidhin në çdo hap, sikur që përmenda me ahiretin, në çdo hap të lidhin me udhimin tënd të vazhdueshëm pas vdekjes tënde. E kujton Haxherën si ka vrapuar për të kërkuar një pikë ujë që të shpëton djalin e saj. Sa vrapojmë ne për të kërkuar kënaqësinë e Allahut, sa lodhemi ne për të kërkuar kënaqësinë e Allahut xhalla xhelaluhu, sa lodhemi për të kërkuar halal, për të fituar halal. Gjitha këto janë pyetje që bën e ne lëvizim këmbët tona në Safa dhe në Merva. E ne ecim nga një anë e Kodrës në anën tjetër të Kodrës. E kujtojmë këtë grua burnore, këtë grua heroin, e cila dha shembullin më të madh historisë njerëzimit se si duhet të jetë e përkushtuar, e sinqert dhe të sakrifikohet për kauzën e madhe në emër të Allahut të mënduar. Ajo rresh u sakrifikua që ne sot lirshëm e këndshëm e si duhet të adhurojmë Allahun xhallahu në ato vende të shenjta. Dha mësimin e madh një grua, prandaj na kujtohet se si Islami e ka nderuar gruan, si Islami e ka ngritur gruan, ku të gjithë burra e gra lëvizim e veprojmë duke udhëzuar me veprimin e një gruaje të nderuar vëllezër dhe motra, me veprimin e një gruaje që e ka min Haxheria, gruaja e Ibrahimit alayhis salam. Të nderuar e shumë të tjera, dalim pastaj ditëve të haxhit në Arafat, një vend tubimi i madh, një vend i madh ku të gjithë të përulur, ku të gjithë të lodhur, të raskapitur e lusin Allahun xhallahu ala. E të kujtohet dita e gjykimit, e të kujtohet grumbullimi i njerëzve, e të kujtohet dalja para Allahut mënduar. Dhe të ka plën një frikë, dhe të ka plën një shqetësim, a thua vallë, si do të jetë kjo dalje? A do të kemi mundësi që të largohemi nga vapa e madhe e diellit në Adit, ku do të pikojë njëri nga djersa? A do të jemi në hijen e arshit të Allahut xhallahu ala? A do të jemi të falur? Dhe në këtë shqetësim të brendshëm, në këtë udhtim drejt ahiretit, vije qetësimi hynor. Ai që tha pejgamberi alayhi salatu wasallam se në këtë ditë Allahu zbrat në qiellin e dunjas dhe krenohet me robët e tij para me lajkeve e i thot me lajkeve ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Jeni dëshmitar o me lajket e mia se unë ua kam falë të gjithëve që janë në Arafat. Allah na bëf nga ata. Prandaj mes frikës dhe shpresës dhe plot dashni për Allahun xhallahu ala, të mbushur energji pozitive si duhet, ne kalojmë ditën e Arafatit pa humbur asnjë moment nga momenti i Arafatit, duke shfrytzuar maksimalisht në dua, në lutje, në përkushtim, në kthim tek Allahu xhallahu ala, duke kërkuar falje mëkateve dhe kënaqësinë e Allahut mënduar. Pastaj kalojmë në obligimet e tjera, e që dua të përfundoj edhe me disa nga ato, gjuajtja e gurëve, ku Ibrahim sa gjuajti gur. Hedhim 7 guraleca një ditë, pastaj ditën tjetër 21, pastaj 21. Veprime që ndoshta me logjikën tonë, me mendjen tonë mund të jenë të pakuptimta, mund të jenë të parësyeshme, po ne si besimtarë bëjnë për të treguar se realisht shtylla dhe burrti esencial i kësaj feje është nënshtrimi, jo kontestimi. Ne e dimë se Allah din më së miri. Prandaj atij përulemi, atij nënshtrohemi. Po e kuptuam arsyen, po e kuptuam urtësinë, kjo na qetëson më tepër. Po kjo nuk është kusht për të vazhduar tutje në adhurimin tonë, në përkushtimin tonë të Allahut mënduar. Hudhim guraleca e plot bindjen Allahu xhallahu ala se po e bëjmë veprimin e duhur. Hudhim guralecat e plot bindjen në veten tonë se po e bëjmë atë që realisht duhet bërë. Dhe po e bëjmë si duhet për shkak se e ka bërë dikush që ka qenë shumë më i mençur se na, shumë më i ngritur se na, Ibrahim alayhis salam, e Muhamedi alayhis salam, e shumë të tjerë nga të mençurit, nga mendjedriturit e këtij ummeti që ishin para nesh e do të vinë pas neve. Të nderuar vëllezër dhe motra, shumë veprime tjera, thirrja e kurbanit, qetja e flokëve,
E shumë tjera që realisht janë pjesë e haxhit, janë mësime, janë burime të pashtershme që në vazhdimsi e ushqejnë shpirtin ton, e ujitin zemrën e thatë nga aspekte material, e ujitin me kuptime të larta të ngritjes shpirtnore dhe të Allahut të mënduar, dhe të orientimit ka ahireti, dhe të organizimit të jetës në këtë frymë, se realisht jeta reale është në botën tjetër. Atje është qëllimi. Ky është mjeti që kalojmë drejt botës tjetër. Dhe në përfundim, kalimin në Medinë të nderuar shikues, ka shumë kuptime, ka shumë udhëzime në Medinë. Një dua të them për fund, të kujtohet Muhamedi alayhi salatu wasalam. E kur kujtohet Muhamedi, çka të kujtohet? Të kujtohet sjellja e tij, të kujtohet edukata e tij, të kujtohet bujaria e tij, të kujtohet çdo aspekt njerëzor që ai është shembull në atë aspekt. Ai të kujtohet. E mundohesh që ta plotësosh veten tënde, ta udhëzosh veten tënde me këto udhëzime, me sjelljen e pejgamberit sa. Të kujtohet fjala e pejgamberit sa, kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flet mirë ose le të hesht. Të kujtohet fjala e pejgamberit sa që i thotë, nuk ka besuar askush për juve, përderisa vllaut vet nuk i adon as që i adon vetes së tij. Të kujtohet fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam për durimin. Të kujtohet fjala e pejgamberit sa për sjelljen e mirë, se ai që ka sjellje të mirë do të jetë afër me pejgamberin alayhi salatu wasalam. E shumë nga udhëzimet e tij edukative që e formojnë shpirtin ton, mendjen ton dhe në orientojnë ka Allahu te bareka o taala. E shumë të tjera. Dashur Allah që të keni një haxh të pranuar, të lehtë, të këndshëm, në u kthefshish në shëmir, e dashur Allah xhallahu ala që na bashkon gjithmonë në udhime të harit që na afrojnë tek Allahu xhallahu ala dhe na qartësojnë edhe më tepër pamjen që duhet pa në raport me ahiretin dhe xhenetin. Zoti u abof xhenet edhe na shpëlbej të gjithëve për mundin, për angazhimin dhe mëkatin e falt. Selamun alejkum wa rahmatullah.